Brenda janë ende efektiv të policisë apo jo? Keni pasur ju komunikime? Brenda janë, ku janë mëna? Familja. S'ka asnjë mëna. Patëherë sipas jush, pse është problemi? Pse nuk mund të hyjnë apo të dalin familjarët? Duhet të pyet këta. Zotërit. Duhet të pyet të kallam në gjatë që në Tiranë. Se i gjatë më Se mendoni që është sun politik që përmendni politikanët? Mos të njerëzit më mushi. Ju mendoni se nuk ka diçka të vërtetë që nësishme që... A, si gjon s'ka të vërtetë, këtu vetëm si i bëjnë tapë, vetëm stromolaj këtën dhe. Pra është politika si pas jush? Po politika nuk bëhet lafë, që janë votimet, e 14 maj, do vota që gjedi. Po këto që janë... Që janë... Po pa isi... Që pa isi që janë... Skuse, pëse të shvinu, ke... Tubat e mdhejnë, kabl... Tubat e... Du... A foto të për tubo. Pra si pas jush, kjo nuk është një operacion që është... Kjo është operacion politik. Vetëm qeveria edhe. I bin... Si jap dumë, si japin këta. Që s'kën me kapat e që jenë për të kapë këta? Po vin kapë... Po me qëfar meresh? Si fitonin të ardhurat? Kanë dukat e tu. Që si kafër e ki, kanë edhe bashkë. Të dy vëlezërit? Të dy vëlezërit. Të dy banoni në këtë shtëpi? Po. Më gramë këtë mëj. Ju keni hyrë ndonjëherë, keni vizituar ndonjëherë familjen e tyre? Keni hyrë? Asnjëherë, s'keni nuhatur gjë, s'keni parë gjë? Ka pas lidhje fare. Kur i keni takuar për herë të fundit? Kuptoj. Faleminderit. Një pyetje ju lutem, edhe një pyetje. Kur i keni takuar për herë të fundit? Pa 3 ditë. Okej. Si pishim kafe në lokal? Dyshuat për ndonjë gjë? Po, na pishim kafe. Ki lokali, lashim makinat. Pra ju ende vionit mendoni se kjo nuk është një që nuk i është gjetur dy vëllezërve, edhe pse njëri tashmë është i arrestuar. Dhe ju arrestuar, do të më arrestoni mund të shkoj të fol me ty. Sa ti kështi, do të më arrestoni mund të se kaq borrikan. Se ditë që ne nuk kemi këtë krau dhe këtë mohabet këndon. Ku i referoni me këtë krau, çfarë doni të thoni? Qeveria. Nuk vetë as hineve. Se jemi të pedes. Ka pas 6 fugona unë. Për këtë mi kam herë gjithë se kam 3 gjyqe për të bëmë këtë. Faleminderit.